أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishme këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri i Riyadus Salihin të Imam Neveviut rahimallahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani, fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit të rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Në mësimin e kaluar filluam kapitullin e ri, kapitullin e 66 me radhë, i cili flet për pëlqimin ose preferimin e vizitës së varreve. Dhe filluam me hadithin e parë në këtë kapitull, ose hadithin 581 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Neveviu rahimullahu ta'ala thot: wa an Buraydata al-Aslami radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fazuruha. Rawahu Muslim. Thot Burejdet el Eslemi radiallahu anhu, se për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem ka thonë: më parë va kisha ndaluar vizitën e varezave, e tani vizitoni ato. Këtë hadith e transmetoni Imam Muslimi në Sahihun e tij. Ne në mësimin e kaluar folëm diçka në lidhje me emërtimin e kapitullit dhe urtësinë e ulemave në emërtimin e tyre. Pastaj folëm pagës për biografinë e këtij sahabiut, i cili tani për herë të parë u paraqit para neve si transmetues, edhe pse ai kishte transmetuar domethënë 150 hadithe apo 167 hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj hyre vazhdojmë na me mësimet dhe porositë tjera që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne përmendëm gjithashtu se lidhshmëria mes këtij kapitullit dhe kapitullit paraprak është se hadithi para kapitullit paraprak fliste për përkujtimin e vdekjes dhe shkurtimin e shpresave, kuptimin që të mos mashtrohemi me jetën e gjatë, e të lëmë pas dore pendimin dhe istighfarin edhe veprat e mira. Ky kapitull është i plotësimi i asaj, sepse njëra prej mënyrave se si kujtohet vdekja është vizita e varrezave. Që gjithë na kur shkojmë te varret e kuptojmë se ky është stacioni i fundit i jonin këtë dynjë. Kjo është shtëpia jon ku kena me jetu na shumë më shumë se sa që kemi jetu në shtëpia tona që kemi ndërtu. Andaj, ulemat kanë thonë se njeriu sa është gjallë jeton në katër shtëpi. E para, në barkun e nanës së vetë. Jeton atje 9 muaj. Prej momentit që zihet në barkun e nanës, deri sa del. Normalisht, jetesa që nga momenti kër i vjen shpirti e i bën 4 muaj, dhe i sa delë për i barkut nanës, se cila krije, se cili fëmi, kur zjet në barkut nanës vetë, me nëse kjo është krejt, nuk e din se shka e pret matutja. Vjen dita me lindë, delë nga barkut nanës dhe e jetën jetën e dynjës, këtë jetë që jetën me të jetu na. Dikush jeton 10 vjet, dikush 20, dikush 50, dikush 60, dikush 70, dikush 80. Shkon të paksu numri, 90 edhe ma pak, 100 edhe ma pak. Është jetë e kësaj dynjoje. Kjo është dhe shtëpia e dytë. Shtëpia e tretë është e për cilë jemi duke folë. Që duhet të ishme shku me vizitu para se me hynë të. Është vori. Jeta në tokë, jeta në barkun e tokës. Edhe aty kina me jetu, një Allah e din sa.
Kush ka vdek para 1000 viteve, që 1000 vite është jetu në barkun e tokës. Kush ka vdek para 5000 viteve, 5000 vjet. Ne, momentin që vdesim, nuk e dim edhe sa vjet pas ka më shku kiameti. Dhe thot, shumica dërmuese e njerëzve, jetojnë në barkun e tokës shumë ma shumë se në shpinën e tokës. Ama, pse përmenda këtë, për me tregu një sen, ku është logjika? Nëse më një vend kemi jetu ma gjatë, e një vendin tjetër kemi jetu ma shkurt, ku du është me regullu kushtet ma mirë? Atje ku jetu në shkurt, apo atje ku jetu në gjatë? A keni pa dikant që ka bo shtëpi vikendit ma të mirë se shpijen ku jetën? Nuk ka. Kretë njëzit e pasur, e bëjnë shtëpijin e vetë ma dhe të mirë, edhe masë e bëjnë një shtëpi të vikendit, edhe jo rasisht, shtëpijet e vikendit kanë marë emrin kështu, pse? Se janë veç për fundjavë. Edhe të gjitha që kemi pa na, ka kemi shku, jo vetëm të na për dhe në botë, shtëpijet e vikendit janë vogla, ma shumë kanë oborë, dhe nuk i kanë atë komoditet që ka shpija jote në shpi. Pse sepse ati kemi një të pak? A këto kemi një të përdit? Edhe andaj, asë kush në botë, s'ka bo shtëpin e vikendit ma të madhe se shtëpin e jetesës. Përveç njeriut në dynjan krasi me jetën e vorit. Njerëzit, dhe thotë, shumica dërmuese njerëzve mundohen t'i bëjmë pallatet në bishpinën e tokës. Shumë pak e ata që mundohen të bëjmë pallate edhe në brenda barkut tokës, në vorin e ti. Edhe andaj, shkuarjet e varezat ta jep këtë mesazh. Me thonë, unë e nesër këtu kam marrë. Sa kam jetu këtu? Një Allah e din. Po sigurisht shumë ma shumë sa kjetu mbi shpinën e tokës. Ati me gjithë zametin e madhë me nëzë se e bonë një shpi. Por ato vati. Po këtu, që ki bo? Këtu, ku këmë jetu? A ke përgatit palatin ta? Kushtet komode për jetesën tonë? Apo, e pas këmë haru këtë fundë. Tu mgaren, tu vrapu, pas shpjes e dunjas, pas këmë haru me ndërtu shtëpijën e varit. Kjo është shtëpija e tretë. Edhe shtëpija e katërt, është më shtëpija e fundit, ku do të gjindështi, është ahireti. Stacioni i fundit i udhëtimit tanë. Edhe atje pas të janë dy mahala, me thonë kështu. Më njënë gjenneti, më njënë gjëhenemi. Kush ka punun këtë dynjo, atërë e gëzënë Allahu me gjenneti. Po, Zotin Arrujt, kush e kalon pas dore, edhe atje ka me jetu. Ama ka më undeshku, ka më përvlu, ka më djek. Allahu në Arrujt, e na mënsoft pëndohemi e të ishte punë të mira që, dhe më dhësa ma shumë, të karem jetën atje, me gjithë vështësit dhe sprova dhe të lashe që i karem këto. E tash këto janë shtëpijat që i kalon njeriu. Barku i nanës, shpina e tokës, barku i tokës, edhe jeta në shtëpinë e ahiretit. Tani pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, sa i gjallë, sa i mbi tokë, shko shpesh vizito edhe atë shtëpi ku kemi hi nën tokë. Për mos me lënë mas dorë dhe mos me e harru. Kretë kjo që neve me na zgju, me na kthjell, me na largu gafletin, edhe me mojt jetën tonë në balansë. Mësë me mendu se qëlimi vetëm që duhet me vrapu pas ti është grumbullimi e pasurisë. E shtimi i pushtetit, e shtimi i forcës. Se edhe këtë situatë Allahu e të regon edhe përsëri e lidhë me varezat. Që thënë Kur'an? El hakumut të kathur.
ju mashtroj juve vrapimi pas shtimit pasuris, pas shtimit familjes, pas shtimit pushtetit, pas shtimit forcës, pas shtimit të famës. Njerëzit kanë qef me qenë të famshëm, kanë qef me qenë të pushtetshëm, kanë qef me pas shumë pasuri, kanë qef me pas forcë, mos me mujtë kërkosh me ndalë për para kashi. El hakumut të kafir. Shiko, kjo fjallë të kafir, shtimi kejtë të i nënkuptëm. Deri kur, mashtrosh edhe dëfrejsh edhe këtosh, hatta zorë të mëllë me kafir. Deri sa, shkove të borët. Shkove të borët është dy forma. Një është sa je gjallë me shku për këtë cilnimi të folna, me shku me kam të tuja, vetë me shku me vizitu varezat, edhe me marë mësimin dhe porosit. Ose me të qu me tabut. Nëse nuk shkon me kom të tuja vetë, me vedijen ton, me tabut që më përqe kanë me të qu. Edhe atër kime pa se kejta e që ti e ke hargju për i kohës të ndër, në ato qëllimet të tuja, së pas kanë vlejt. A ne tha Allah, el ha kum, ju mashtoj se lehu është dëfrim dhe argëtim. Ama u gjyjtet e në dëfrim edhe në argëtim, asë shumë sa që haru me vdekjen. E kur shkove të voret, me kom të tuja, e kujtove vdekjen edhe e nale argëtimin dëfrimin ta. Apo, kur qunë me tabut të voret, e pa e se argëtimi dhe dëfrimi jëtë në dy një, të pas ka largu prej ndërtimit të shpijes të ndër në ahiret. Edhe kërë shkove të vori, si gjenaze, e pa e shpia jote pa kulm, pa mura, pa dritare. E ku dëri une, që ati ku e ki lënë ti ndërtimin e shpijes të ndër. Se me pas vazhdu me namaz, me pas vazhdu me agjerim, me pas vazhdu me punë të mira, me Kur'an, me dhikër, dhe e kështë gjithë palatin në kati atje. Po ti njëherë u fashe, njëherë e lishe. Njerë bëshe punë të mira, njerë bëshe punë të këshia. Një tullë e vëmëshe, dy i hekëshe. Një mure në dretëshe, tjetën e prishëshe. Një ditore e vëmëshe, tjetën e hekëshe. Ta mamë njështë me mlu, që në imi dhe të bishën. Edhe me shpia ju të pëndërtu. E ta shkuqesh me thonë, ku ka me jetu, qatë shpi që e ke bo, qatë i ke me jetu. Edhe andaj, na e ndërtim shtëpijën tonë, sot se e mi gjallë. Na e prodhëjmë shëqëruesin tonë në vërë, shokun tonë. Shumë në dynja, pleçnia ka nevoj për shëqëri. Kur gjës ka nevoj? As për haje, as për pije, as për shëtitme. Se mo, fizikisht aji është lodhë. Si duhet, as ushqimi si ka, ku me ditë qëfar rëndësia dhe shije, as shëtitje se në bënë, sepse i ka të halët e veta. Asë në qefë dë njoje si ka mbetë, sepse ma nuk është. Mirë po, ka nevoj për shëqëri. Ka nevoj për njerët që bënë muhabet me ta. E në vërë, kina me pasë edhe na ka një shëqërus. Ama me pasë një shëqëk, shëqërues, këshit mirë që ta bënë qefin, muhabetin nuk ta prish, dhe nuk shkon tërës, të knaqë. Këtë ato mërzijat, galet e smundjeve tuja, pa afsis të onë dhe mungesës takatit, i kompenzon me shoku në mirë, me muhabetin që e bënë me te. Ta disponon shpirtin. E disponimi shpirtnor pastaj, tjep knacin, atë dit e shenon në kalendar se sot u knaqë. Edhe në vërë në momenti që vendosim e në atë gjithë, kena me pas ka një shok. E atë shok, që kena me pas na me veti, sot na e prodhoj. Nëse bëjmë punë të mira, shoku që ka me në shëqurë në vorë është i mirë. Nëse bëjmë punë të këshia, shoku që ka me në shëqurë në vorë ka me konë i keqë. E ta është paramendo me të qëllu një këshi i keqë, të hanë shpirtin, të një jetën së mboshë ratë. Asë së në largonë, asë së në largoshë. Po flasë pra që s'ka kushte ekonomike, se funë i fundit kushka kushte, e shetë shpinë edhe largohët. Andaj për nga mirë, së Allah, që dheke, o Zotë, rujëm për këshisë, keq, që e kam në gjithë me shpi, se aj nomadi që është me qadrë me largohet,
Ma sikur se na që jetojmë shtëpia, dhe mund lagje me shtëpia të forta, me pas një kështë i të keq, azab në dunja. Andaj për nga meri së Allah, shëzëke, o zotë rujëm nga kështë i keq. E di para mundon në vërë nesër, qatë kështë që ka me shëshëru të ju në vërë, tje e pravën sot, me punë të tuja. Se dhëtë për nga meri së Allah, kur i vdekur, kur i vendoset në vërë, e i vinë me laqët e pyesin, kush është Zotë jëtë, kush është feja jëtë, kush është pejgamberi jëtë, e përgjigjet besimtari me pyetjet e sakta, i zgjerohet vari, i bëhet një baqe për baqeve të xhenetit, e shef vendi ku e ka në xhenet, edhe i vjen një njeri me pamje të bukur, me aromë të këndshme, e i thotë ki i vdekuri, o njeri kush je ti, se qere jote është qere ati që e për myshde, thotë ki njeri unë jam punt e mira tuja që ke bon të një. E kjo shoqërues sot provohet. Andaj kush kështë e vorët edhe këtë e kujton. E kujton se çfarë shtëpie ke bo, e kujton se çfarë shoqëruesi ke bo. Edhe ku kthehesh mas, atëre i përvjen krahët se pas ka me shtëpia në gjysmë, ai shoku alo kana me erë të keqe, i përvjen krahët dhe nisi shton punë të mira që ta sosësh shtëpinë e vorit edhe ta bësh këshin e mirë atje në vorë. Normalisht, se kjo është qëllimi i vizitës vareza, fe innaha të dhe kiru në l'akhira. Sepse vizita e varezave në kujton neve edhe akhiretin, edhe në zbut zemrat, edhe në ashton vullnetin me shtu punë të mira. Normalisht, nga kjo hadith, mësojmë regula fikore, na e përmendëm dje një prej regulave fikore, vizitën e vareve për burat dhe për gratë, dhe mendimin e ulemave dhe e përkraham mendimin me argumentet tona që i paraqitëm se mendimi më i saktë është se i lejohet edhe burrave edhe grave me vizitu varrezat. Me kusht që gratë janë më të vëmendshme, mos bëjnë veprime dhe mos thënë fjalë që shprehin pakënaqësi me caktimet e Allahut apo vajtojnë të vdekurit sepse ato janë gjëra të ndaluara. Gjithashtu, prej meseleve fikore që dalin nga ky hadith, është edukata e vizitës së varrezave. Do të shikoni, Islami si fe, çdo gjëja i ka caktuar rregullat e realizimit të atyre gjërave. Edhe një pjesë që quhet edukat, kulturë, bën ton. Fatkesisht, ne si o gjallarsh, që na vije ma shpesh me shkuna për vore, për shkak të vdekjes e të afrëmeve ton, të afrëmeve të shokve ton, që vdesin gjemati jon, edhe ne duhet mi shëqru ata të voret për të kry obligimin ton ndaj tyre. Dhe vërejmë pëse me vërtet një pjesë e madhe e gjematit nuk i njohin regullat e hyrjes në vareze. Shpesh herë bëma ki që asken nuk e ndëgjojmë që kur futemi në vare, në ato parcela, që themë në ato pjesë, ku janë ndarë për vareza, me thonë lutjen që duhet me thonë besimtari kur hynë në vareza. Për shëndetin që duhet me abot të vdekurë. Para më do një kulturën islame, që fatkesisht neve sot e kemi largu. Edhe ku i shohim jo musliman që kur ecin udhës, sidomos këta bjeshkatarët e tonë, kur dalin e për bjeshme ecë dhe që janë në to shteget e përcaktuara që zakonisht dalin çdo ditë njëzit me ecë edhe kalohen rrugës për shëndetit. Kam dëgju për shumë miqve shokve që në Gjermani, për shembull, kur dalin me ecë dhe takohen rrugë me kalimtarë të rastit për shëndetit. Edhe na themi sa i ca mirë edhe, harojmë se neve për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem ka thonë, sellim, jepi selam, ati që e njef, edhe ati që nuk e njef. Në përshëndet e gjë kanë që ti kalon, edhe të kohësh me të në usë. Kjo është e vjetër të na muslimanës. Po jo vetëm kaqë, qikoni, madhështinë e islami. Islami jo vetëm gjallëve që na inkurajon edhe na nxitë mi përshëndetë, a përshëndetje tona nuk janë përshëndetje ose mirë dite, mirë mëngjesi, po janë dua. Të më thonë,
paqja e Zotit, mëshira dhe bekimet e tia qofshin për ty, o njeri. Të lutesh në njërë të mrekullueshme. Kërkun se ki këtë përshëndetje. Që çdo ta kemë me njeriun e njoftë se njoftë, lutesh për te. Është fenomenale, mirë po hajde tash ne muslimant, a kemi atë guzim, atë kultur, atë edukat që kur dalin për gjami e dhe të shpia, ka të takojmë rrugës me thënë, selam aleikum, selam aleikum. Nuk ndodhë. Pse jena vjenë mare, jena qeshin tjerët, ja dikujt i pengon. Këtë të ndodhë. Ama ne duhet me vazhduhe me manifestu kulturën tonë. E tash përveç kësaj, islami, shikoni të punë e përshëndetjes. Tregon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë nëse dy besimtarë janë duke ecë dhe i ndan një pemë dhe takohen përsëri, përsëri e përshëndesin njëri tjetrin. Deri këtë, si qëllimi është mu përmend emrin e Allahut Es-Selam, që është ai që jep paqe, paqe shpirtit ton, paqe mendjes ton, paqe jetës ton. Pastaj, përmendja e emrit Zotë Es-Selam, është ajo që neve në e bekon jetën. Pastaj, Es-Selamu Aleikum wa Rahmetullahi wa Barakatuhu, ti jep 30 sevapë ti, po plus ati jep rahmetin dhe bereqetin e Zotë Dhul Gjelal. Janë fitime shumë të mëdhoja. Po jo vetëm kaqë, pra islami po në mësoj ka që edhe në të vorët kërë shkojmë në vareza, edhe të vdekurit të përshëndesit. Sese për ne, muslimanat, edhe ato, gjenaze, edhe të vdekur, kanë vlerë dhe respekt. Andaj i themi, Assalamu alaikum, dare komin mu'minin. Pa që e Zotit qoftë edhe mbi ju, banor të këti vendit besimtar. Edhe nuk e ndëgjon, ose shumë, edhe për vlazinjve shok, kur hinë të vorët, për shumë nuk e ndëgjon, nuk e bo këtë selam. Pastaj nuk e ndëgjën duke u lutë për gjithë ata, për shemë të shkonë në varezat në voja, ka me mija njerës vdekur aty, me mija. E kërë të bëshë dua, Esselamu Aleikum, dara, ka me në mu'minin, wa inna, insha Allahu, bikum lahikun, nësë allullaha, lena, valekum, al-afje, o Allahu, na falët neve dhe juve, këtë ata i ka plën duaja jote. Këtë ata i gëzohen asaj duas të une, po, të fitu si maj madhje ti. Shumë kjo është regull për regullave. Tre, që e kemi vërejt, biset e madhe, njerëzit të përcil gjenaze, qeshen me zveti. Folin për futbal, folin për politik, folin për biznes, folin për muhabetet kota, cigare në goj. Dhe të thuti që i kanë ardhë kafe. Hiq s'kan vëmendjen të vdekja, vëmendjen të gjenazja, vëmendjen të ajo që i pret të vdekë unë që i vedosin vërë. Ma beti kumblan. Edhe qeshme e madhe. Krejtësisht e kundërt me edukatën islame në përcjellën e varezeve. Zakonisht në përcjellën e varezeve, njeri ju e kujton vdekjen, bëndua për vdekurin, e madhënon zotin, bëndua të zoti për vdekurin, për vete, për familjen e vetë. E analizon vetë vetën e ti, i shef mangësit e veta. Kjo është edukata e vizitës varezave, jo ti me shkuatin vore, edhe kumblon mua vetë, e thutë që, mirë, si që kanë thonë të në popullion shqiptar më hartë, mirë se ra kjo, vdekje u pon. E të i s'ku më po moti, o të po edhe, pse asë ma di shpinë ti këka ma, a du të shmarë të vorët më po, edhe më të di shpinë, ti ma di shpinë, edhe nuk jemi larkë me 100 kilometra. Mujna më po me pas dashë, po s'kina dashë, si na po. Kjo është për regula. Regulli tjetër është mu kujdes më smishkel vorët. Edhe këto fatkesisht në përherë, gjdo herë që shkojmë vareza, e shohim një pjesë të madhe të besimtarë, si të mos të rive, i shkelin vorët. Të deshtë për shemëll me shti gjenazën në vorin e vetë, të deshtë me mlu gjenazën e shfutën në vorë me dhe, i shkelin vorët tjera. Kjo është ndalu me kategorikisht. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndalu shkeljen e varrezave. Pse kjo përsërin e tregon e përsin e kulturës islame. Se s'ki drejti, do thot, me dëmtue edhe të vdekurin. Gjallin jo se jo, po edhe të vdekurin. Ashtu si që kërkohet të respektosh gjallin,
ashtu kërkohet prej nesh të respektojmë vdekurin. Edhe s'kemi drejt na mi shkel vorët. Edhe shkelja e vorëve është gabim edhe është gjuna. Edhe është mungesë kulturë dhe edukate. Andaj, pra çak na kemi thonë për herë kur varrezat e reja hapen dikun më një katon, më një qytet, shumë është më rëndësi para pakisht të bëhet planifikimi urbanistik i asaj parcele. Mos bëhet varrimi në mënyrë kaotike. Si që faktikisht ka ndodhë dhe më thonë në varezat e reja të shkupit në blatë. 20 hektar tokë janë dhënë për vareza, edhe janë varosë me qindra dhe mi vlazë dhe motra, mirë po për momentin si që ka fillu dhe si që është të shku në mënyrë kaotike. Edhe për një kohë shumë të shkurt, do më thonë kemi pas shumë problem të me mrite vorët e të afërmëve të. Pse? Sepse ajo parcelë për 20 hektarëve, fatkesisht nuk është bo planifikim urbanistik i asaj parcele, dhe nuk ka rrugë kryesore, nuk ka rrugë anësore, nuk ka rrugë rrugica mes dy vareve, që më mujtje me shku të vorit që do në të më shku. Normalisht pasem e së klasif se s'ka rrugë, as të asfaltume, as me bekatonka, me kerët i dush, me do në kerën shumë poshë, me majtë në kra, është koha loq, është koha shi, e ki vështirë me majtë gjenazën, me që ka mundësi më urzu njerëzit, ka mundësi më urzu gjenazja, të e që përshka këse, i bëjmë punët pa u shaftë. Edhe ato vareza janë reflektimi kulturës tonë që e kemi na. Se të shadhune që flasë këtu ne, edhe besoj që shumë kushe që fletë, do të me ka që mbaron këmë abet. Flitet edhe nuk arim të bëjmë konkretisht kur një sentë për me ndryshu atë gjendjet me rrueshme dhe të keqe të varezave tonë. Sepse neve, pse e bëjmë edhe këtë punë? Sepse neve mendojmë se atë çka do lëndohet me neve pasaj. Kur na rrugët tona, shtëpia tona si kemi rregulluar si duhet, jetojmë kushte suburbane që quhet. Në kushte afrikane e për të vërtetë si kena gjallë edhe më heqë, domosë shtin dhe çka do të bëjmë pasaj të çan bëj. Ama nuk është kështu. Nuk është kështu. Unë e maj me nësistë të para 35 vjetëve vë të shku në Norvegji, para më tonë, dëmonë, është e turpshme që të bëhen model jo musliman për ne në regula që islami shumë më hardi i ka të regua. Edhe kalujmë në një park, ishte një rrugic, edhe i shof dogur të vëndumë aty, tha shka janë të thaktenë vareza. Ama këtë i kanë bëhë park, jeshirë. Edhe veç ka një gurë ku dijen që janë varezat e filonët dhe fistekot, edhe rrugica për mes, për me kalu kalimtarë, të u dhe shkepin një lagje, me dalë lagjen tjetër, e për mes voreve, ama kur hentin mes voreve, nuk shkon menja që janë vore. Si me kon park, kejt gjelbërt, edhe veç ka një gurë në kryen të vorit. Që, kur t'i shëfështim, mësë mu të rishtu, për shemëll, një dini shumë se një pjesë e madhe e të rive, kanë natën, kanë frikë me kalu rrëth voreve. Po, me të vërtet, si bohon do vore si gjungla, me druhe, me kachuba, për me ki të rështim me kalur rrëth tim, ose mes të tëmve. Ta shko në fundit, të rhamdullak ka një ndërhyrje për shumë hoxalaru në përkatune, si do mësë në përkatune, edhe i kam pasu, varet, i kam po, të mamë mi pas hije, din edhe mësë me këtë pas të të regullume, edhe pëse s'kan arrit në këtë nivel që po them une, me pas rrug të mëdhoja për me hi me kere, me pas rrugica, për me hi në kam, do mënë kur dyre në vorave, me pas rrugis në gjatë, rrugis në majtë, që njerëzit me kolaj lëkë, me mëri dhe të vori i familjarëve të vetë, kjo në mungon, hala, një zhvillim pak ma i ma. A për varezat e shkupit, do mënë ati për momentin është të shku të rrit katastrofa. Sepse jemi në fillim që 3-4 vjetë 5 sa u bo, mirë për nëse kështu vazhdohet, për 10 vjetë, 15 vjetë, 20 vjetë, atje kam bo fatkesish shumë kesh. Edhe gjitha ata që kanë me pas familjarët e varosin atje, kanë me pas shumë fështirë me kalu, me arrit deri në ato vende. Pra, kjo është për edukatës. Për edukatës që shumë me rëndësi me përmend të vizita e varrave, është duaja për të vdekurit. Kjo është kajmaku i gjithë regullave të edukatës vizitës varrezave. A i vdekurit që është aty s'ka nevoj as për buk, as për uj,
as për lule, as për buqeta, as për beton, as për mermer, kur gjo s'ka nevoj. Ka nevoj veç për një gjo, që ne të lusim Allahun Dhulxhelal që t'ja letoj ati, që t'ja shpërblej ati, që t'ja ngrit e grata, që këtë ka nevoj. Edhe andaj, edhe këtë se bëjtë, për shembull, vinë 100, 200, 500 veta me për tjilë një gjenaze, edhe si shkon me një kërkujtë, me thonë, Esselamu Aleikum, dare, komi, umin, e duan që përmenda, që në kam supe nga meri së Allah, që me lutë Allahun për këtë ata, që Allahun me i fali, me i mëshirë. Ajo e gëzon të vdekurin. Çdo dua jona që e bëjmë për ata që kanë vdek, i gëzon ata. Edhe ata ndihen shumë mirë pastaj me vizitën e besimtarve në vore. Jo vetëm ata që sillin gjenaze, por edhe që shkon vetë thjesht me pa vorin e babës vet për shembull apo nonës vet, edhe me bën i dua për vdekurin. I gëzon ajo. Edhe atëre vizita jote është e dobishme edhe për ty, po është e dobishme edhe për ata që janë të vdekur. Edhe kështu është puna e besimtarit. Është i dobishëm gjithka. Nuk ka dëm. Si ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shembulli i besimtarit është shembulli i bletës. Han ushqim të kançëm, jep ushqim të kançëm. Bleta si insekt është shkak që edhe insektet tjera, shkak që bëhet edhe pllenimi i bereqeteve. Ja shef hajri ka mos. Edhe kështu duhet me qenë neve simtarë, që vizitën e varezave me shëndru më një, me një shkollë edukative të madhe, edhe shpirtnisht, edhe në aspekt logik, po edhe në aspekt kulturës, po edhe në aspekt kujdesit, e mës me prit na, me na vdek neve dikush, e me kuptu që ka të me thonë, me pas kujdes për një tjetër. Po të tërgjën kujdesin, edhe ndaj gjallëve, edhe ndaj vdekurve, edhe këtë kjo neve, na kujton se edhe na një ditë kena me vdek, e kena me shku të Rabbul Alemin, ama me shku me plot sevape, me plot respekt, me plot kujdes dhe njëri tjetit që përmë pas gradat edhe matë larta të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pra të janë disa regullat të edukatës islame gjatë vizitës varezave, i kemi përmenë në deset e më hershë para 10-15 viteve regullat e vizitës varezave me një prej serialeve që kena mbajtë në gjamia tona. Për sot kaq e përfundojmë që inshallah tërë ndesin e arshëm dhe ndesin e fundit i përmendim edhe disa mësime dhe porosi që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke lutur Allahun të na jep të dobishme dhe vepra të mira, të na jep sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikurse na ka bashkuar Allahu në këtë xhami për të mësuar hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bashkoft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjatë të firdaus, wallahu taala alam, wa sallallahu ala muhammedin wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.